Djarët edhe në shkollë është shumë djarët, shumë zanë si mirë. Edhe në shkollë më zanë shumë mirë, është zanë si ishkërqyshëm, ka notat shumë të mira. Edhe të papritushëm është edhe gjatë shpis, edhe të shtëpia punan e ndimon babit vetë dhe familjës vetë. Veç për tjerë lëkët që ka që e dënë shumë. Ljumë për klubin ose shkollën e futbolit, që ka hamë në shkollë? Qëse Prishtina. Qëse Prishtina, është, unë e di që ka hamë, qëse Prishtina, është me grupë moshën, dytë grupë moshën, 2013 me U11, dunë me U11. Onë dunë me U11, me grupë moshën U11. A lunë, qështë lunë, a lunë me kom, a lunë me dorë, a qështë kanë mësu, qështë mësu, qështë ke bërë ato elemente? Lunë me kom, po edhe mbërë me dorë, po shambi me kom të të në këtë vjerë, në sonë të të. A i përkra lejtartë, a folve lejtartë, a FIFA shpullin me ta, a kupto është me ta? Po, dhe në to këtu në shumë, edhe ata më të gjurë në të flasë, A priton me arë në shtrime? Jo. Sa herë bërë në shtrime? Mrena jave. Sa herë? Mrena jave dy herë. Dy herë me trener për tjera dhe plus i du shtrimet me shkollë. Sa herë shkom me shkollë? Dy herë shkollë. Ta shte që ja ka një shkollë pilotu për shkollë dy herë për kështë shkollë. Apo lodhë shumë, apo të lodhë në shtrimet? Po, lodhë pa, po. Zakonisht në shtrimet, kur i bën me trener për t'ja dhe njëve? Kur i t'i në cilën ditë? Të matën e mëtër. Po e mëtër këtu? Me që së Prishtinë? Të matën të ejtën, e dhe qëtë në mëtër. Loj tash po keni regullisht? Po. Qëtë së të? Vikete. Vikete dhe keni loj. Dhe ljune për regjën Prishtinë. Qëtë? Turnir dimrore, qështë? Po, turnir dimrore.